Drejtoria e Shëndetit Publik në Pukë zhvilloi analizën vjetore për vitin 2015, ku drejtoresha e këtij institucioni, Sajmira Lanqi, bëri një bilanc të arritjeve të institucionit që drejton, ndërsa që në krye të herës falënderoi të gjithë punonjësit për përkushtimin dhe shërbimin korrekt ndaj qytetarëve. Doktoresh Lanqi, duke u ndalur tek aktiviteti Shëndetit Publik në Pukë, u ndal në disa prej fushave ku vepron Shëndetit Publik, ku fillimisht u bën të ditur të dhënat për sëmundshmëri. Gastroenteritet kanë qenë të shprehura gjatë vitit 2015 dhe janë regjistruar 539 raste. Pra, incidenca e rasteve për 2015 është 129 për 100.000 banor. Relativisht është një tregues i lartë. Gripet janë regjistruar rreth 503 raste, ku incidenca e këtyre smundjeve është 139.7 për 100.000 banor. Kemi pasur raste me smundjen e tuberkulozit, ku janë regjistruar 3 raste të reja, të cilat janë trajtuar pranë shërbimit të pneumoftiziatrisë në Tiranë. Imunizimi dhe vaksinimi i popullatës në të gjithë rrethin është realizuar në masën 95%. Ky mos realizim i 100% vjen si rezultat i lëvizjes demografike të popullatës në rrethin tonë. Mëtej, numri 1 i drejtorisë së Shëndetit Publik, institucion që bën dhe përpunimin e të dhënave për të gjithë institucionet shëndetësore që veprojnë në këtë zonë, u ndal tek aktiviteti i Spitalit të Pukës dhe qendrave shëndetësore, ku për vitin 2015 Spitali Pukës rezulton të kishte një rënje të aktivitetit krahasuar me vitin 2014. Gjatë vitit 2015, aktiviteti i shërbimit spitalor është si më poshtë. Gjatë vitit 2015, Spitali Pukës ka funksionuar me 68 shtretër. Në total janë shtruar 1.100 pacient. Nga këto rezulton, ditë qëndrimi mesatar 7%, gjiroja e shtratit 17%, si dhe shfrytëzimi shtratit 33%. Në krahasim kjo, me vitin 2014, ku shërbimi spitalor ka funksionuar me 85 shtretër. Në total janë shtruar 1.332 pacient, ku ditë qëndrimi ka qenë 6.3%. Ka qenë më i ulët, pra, tregues shumë më i mirë i vitit 2014 se sa i vitit 2015. Ditë qëndrimi mesatar 6.3%, gjiroja e shtratit 15.6% dhe shfrytëzimi i shtratit 27%. Kjo gjithmonë është llogaritur sepse numri i shtretërve realisht ka qenë 85 shtretër, ashtu siç e thash më herë. Pra, këto janë tregues në rënje të shërbimit spitalor. Kemi një diferencë madhe mes vitit 2014 me vitin 2015. Për aktivitetin e shërbimit parsor për vitin 2015, ku funksionojnë 10 qendrat shëndetësore të rrethit Pukës, janë realizuar gjithsej 38.361 vizita. Në krahasim me vitin 2014, kur janë realizuar 37.668 vizita. Pra, 2015 ka një tregues më të mirë se sa 2014. Tronditëse ishin të dhënat e numrit të lindjeve që u raportuan në analizën e DSHP për vitin që lan pas, ku numri i lindjeve është më i pakti në historinë e Pukës. Gjatë vitit 2015 kemi një rënje të numrit të lindjeve në krahasim me vitin 2014. Në 2014 kemi një numër linjesh 122 linje në rrethin e Pukës. Ndërsa në vitin 2015 numri i linjeve është 86. Pra, që është një tregus jo i mirë për qytetin tonë. Për rrethin tonë. Analiza vjetore e Shëndetit Publik në Pukë vjoj më pas me diskutimet e mjekëve të këtij institucione, ku shqetësimet kryesore ishin mungesa infrastrukturës së duhur, si dhe mungesa investimeve në mjediset ku punojnë punonjësit e këtij institucione.